Bashkimi i sindikatave të pavarura të Kosovës vazhdon të ketë problem sa i përket pagës minimale në sektorin privat, edhe pse kjo gjë kohëve të fundit ka filluar të përmirësohet. Problemet kanë të bëjnë me mosdhënien e pagës me rregull, me zgjatje të orarit të punës, si dhe me mos pajisje të kontratave. Kështu ka deklaruar në emisionin Eurotribuna, kryetari kësaj sindikate Haji Arifi. Ai ka thonë se me amandamentimin e ligjit të punës, do të fokusohen të ajo se çdo punëtor që kalon 3 vite në një kompani të ketë kontratë të përhershme. Arifi ka folur edhe për privatizimin e kecit, duke thënë se punëtorët të kësaj kompanie rrezikojnë të dalin nga puna, por se gjithë kjo varet prej punëdhënësit. Këtë vit ndiku në muajin maj ju s'ka dhënë kontrata, se është privatizu, dhe aty mund të llogarit punëdhënësi ndoshta për me largu kur në një ndërmarrje janë 15.000 orë pune jashtë orarit, aty ka vend mos më largu asnjë punëtor. Bile ata ka nevojë edhe për punëtor. E duke folur për 20% e privatizimit, Arifi tha se nuk ka lista të personave që janë në pritje për të marrë këtë fundit. Deri me tani janë shpërnda 103 milion për 20%, ofër 104 milion dhe në pritje janë nga oda veçant që të lëshuan vendimit edhe 25 milion. Kurse sa i përket pensioneve kontribut dhënëse, a i tha se deri më tani këto të fundit janë marrë në mënyrë lineare, ndërsa tash është bërë një gjë e mirë, pasi që ka ndodhë kategorizimi i tyre. Një kategorizim, pensioni maj ullët do tjetë 158 euro, dhe ai maj lartë i 240 euro, në bazë të hallkave që janë edhe të stazhit edhe të profesionit. Arifi foli edhe për zgjedhjet në këtë sindikat, duke thënë se do të mbahet në nëntor të këtij viti. Stazh pune para lufte për me marrë pensionin e plotë. Dhe njerëzit nuk...